Të nderuar shikues, mirëmbrëma, jeni me edicionin informativ të orës 23 në Televizionin Publik të Kosovës. Këtë edicion po e fillojmë me një lajm nga sporti. Kosova ka deklasuar me rezultat të thellë Shqipërinë në një miqësore që u zhvillua në Zvicër. Si në pjesën e parë, ashtu edhe në të dytën, Kosova dominoi Shqipërinë. Rastin e parë për shënim e pati Dionis Avdia, i cili doli ballë për ballë me Trit Berishën, por goditjen e kosovarit e ndali portieri Berisha me përvojën e tij. Ndërsa në rastin e dytë për shënim, Arber Zeneli nuk fali dhe arriti të kaloj Kosovën në epërsi. Edhe në pjesën e dytë, Kosova zhvilloi një ndeshje më të mirë. Këtë e tregon edhe fakti se Kosova arriti të shënojë edhe 2 gola të tjerë. Talenti e Don Zhegrova, pak minuta pasi u inkuadrua në lojë, arriti të shënojë golin e tretë për Kosovën. Më pas, Shqipëria u mundua të shënojë të paktën golin e nderit, por as këtë nuk e ka arritur, duke përfunduar ndeshja me rezultat 3-0 në të mirë të Kosovës. Përfaqësuesin e Kosovës e ka uruar për fitore dhe presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi. Presidenti Hashim Thaçi ka zhvilluar sot takim me kancelarin austriak Sebastian Kurz. Ata kanë folur për finalen e madhe të dialogut me Serbinë, për liberalizimin e vizave dhe për tema të tjera. Duke folur për dialogun me Serbinë, presidenti Thaçi tha se njohja reciproke është fitoria më e madhe të dyja vendeve. Nesër, presidenti Thaçi do të ketë një agjendë të ngjeshur në Vjenë, por ndjekim tani pjesë nga konferenca që ka mbajtur pak më parë pas takimit me kancelarin Kurz. Diskutuam me kancelarin Kurz për mbështetjen që Austria do t'i jep Kosovës për antarësim në Interpol, por edhe parësi gjithashtu diskutuam për një mbështetje edhe më të fuqishme edhe të Austrisë si zonë influencë në familjen evropiane për liberalizimin e vizave për Kosovën. Ishte një konfirmim që do të ndodhë kjo mbështetje pasi që Kosova ka implementuar në tërësi 95 kriteret e nevojshme dhe të kërkuara nga Komisioni Evropian, që kanë qenë jashtëzakonisht specifike në veçanti dhe të ndihshme çështja e demokracionit me modernizi, por edhe tash është jashtëzakonisht inkurajuese qëndrimi i Bashkimit Evropian për luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar që po tregojnë institucionet e Republikës së Kosovës. Gjithashtu, nga një korriku, Austria do ta merr rolin udhëheqës në presidencën e Bashkimit Evropian, kështu që edhe dialogu i cili është menduar të fillon në fund të qershorit apo në fillim të korrikut, do të ketë një dinamik, një energji dhe një rol të rëndësishëm mbështetës edhe nga Austria dhe vetë kancelari Kurz, në mënyrë që ky proces i normalizimit të raporteve me shtetit Kosovës dhe Serbisë, i cili do të jetë shumë i vështirë, do të jetë një proces, mund të them, nderisht jashtëzakonisht i përgjithshëm për raportet evropiane në mes Kosovës dhe Serbisë si parakusht i domosdoshëm për lëvizur drejt perspektivës evropiane të dy vendet e për Kosovën edhe në NATO. Prandaj vetëm një zonë unik evropian, ku një rol të rëndësishëm do ta ketë Austria në periudhën 6 muajore, korrekt deri në janar të vitit të ardhshëm. Prandaj ishte një zotim i fuqishëm edhe i kancelarit se do të merr rolin që i takon, do të mbështet këtë proces, do të merr iniciativa, do të na inkurajon që edhe si spektër politik i Kosovës, që Kosova të vazhdon të jetë unike në këtë proces për të pasur sukses të plot. Ky proces nuk do të jetë fare i lehtë, por unë shpresoj që do të jetë i arritshëm e në të njëjtën kohë do të jetë win-win edhe për Kosovën, edhe për Serbinë. Ku flas win-win, flas kuptimin asaj që dy vendet tona do të jenë pjesë e Bashkimit Evropian, ndërsa në fund të këtij procesi do të ndodhë njohja reciproke dhe antarësimi i Kosovës në të gjitha organizatat ndërkombëtare. Para se të udhtoj drejt Vjenës, presidenti Thaçi ka pritur në takim kryetarin e Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti, me cilin ka diskutuar për bashkëpunimin ndërshtetror Kosovë-Maqedoni, si dhe mbi rëndësinë e integrimit euro-atlantik të dy vendeve. Ahmeti është pritur edhe nga kryeministri Haradinaj, i cili ka vlerësuar rolin e shqiptarëve të Maqedonisë për gjitha proceset nëpër të cilat po kalon Kosova, Maqedonia dhe rajoni. Është miratuar statuti i përtreqën si ndërmarrje publike pasi që bordi mbikëqyrës e kishte dërguar në qeveri për miratim. Ramush Haradinaj e cilsoi historik të vendim. Qeveria ka ndarë 300.000 euro për rehabilitimin e disa veteranëve të luftës, përderisa Haradinaj ka kërkuar raport me shkrim për çdo udhëtim të çdo zyrtari të shtetit jashtë vendit.
Qeveria e Kosovës në mbledhjen e radhës ka marrë një vendim për të cilën shefi i ekzekutivit e ka cilësuar si historik. Duke e votuar me shumicë votash këtë vendim, Ramush Haradinaj pret që së shpejti të shkojë në Kuvendin e Kosovës për votim. Sot kemi aprovuar statutin e Trepçës. E mendoj që është ngjarje e mirë për Kosovën. Është histori beshaj. Jo dini sa gjatë kemi diskutuar për Trepçën, për gjaja borxhet e supozume, për gjaja pretendime tjera, për pengesat. Ma në fund, qeveria aprovoi statutin e Trepçës, bon nga bordi, që e ka votu parlamenti. Tani ky statut shkon në parlament dhe shpejti besoj kemi Trepçën operacionale. Haradinaj ka pasur edhe një kërkesë për ministrat e tij, zëvendës ministrat dhe secilin zyrtar të qeverisë që u thon jashtë vendit. Këtë tha se ka bërë për shkak të transparencës dhe shpenzimeve që po bëhen me paratë e shtetit. Haradinaj tha se nuk e di se sa ka qenë numri i zyrtarëve në samitin e Sofjes në Bullgari, që u mbajt para disa ditësh. Tash nëse unë kam shku veç për një takim diçka caktuar, e kam nejtë më shumë se një ditë, aty diçka s'o në rregull. Që duhet më tregu çka ke bë, çka është agjenda. Njëkohësisht nëse kam shku për një takim një temë më të lehtë, e kam marrë shumë njerëz prapë s'o në rregull. Edhe mendoj që ka shumë e rëndësi, është obligime, do ta bëjmë te. Unë do të raportoj vetë qeverisë, po do të insistoj që këta me raportu se është sot vendim, e kam të drejtë mua, e kam detyrë me vë, që me raportu se cili për numrin, për stafin, për kohën, për krejtë. Në mbledhjen e 49, ekzekutivi ka ndarë shumën prej 300.000 eurosh për rehabilitimin e 1500 veteranëve të luftës, të cilët kanë pasur kërkesë që ata të dërgohen në banja për shërim, por edhe në vende bregdetare. Të martën, qeveria ka emëruar Medim Rrugovën koordinator të ndryshimeve klimatike dhe çështjet e ambientit, përderisa Recep Hotin koordinator nacional për kulturë, rini dhe sport. Sistemi i drejtësisë ka dështuar të dënojë kryerësit e dhunës dhe vrasjeve në familje, prandaj kërkohet mobilizimi i shoqërisë dhe institucioneve përkatëse që ky fenomen të luftohet. Kështu tha në konferencën e organizuar në kuadër të festivalit Femart me temën Drejtësia për gratë e vrara në aktet e dhunës në familje. Ish presidentja e Kosovës Atifete Jahjaga u shpreh zhgënjur se si sistemi i drejtësisë ka dështuar të sjellë para drejtësisë kryerësit e dhunës në familje. Vrasjet në familje edhe sot u kërkuan të luftohen nga ana e familjes, shoqërisë dhe institucioneve. Nëna e Dunjeta Pajazitajt, vajzës nga Strelci e cila u gjet e vrarë në Bjeshk, e që për rastin ishte akuzuar një kushëriri i saj, të cilin gjykata e kishte liruar si të pafajshëm, ajo kërkoi që drejtësia të vihet në vend. Që shka ardhë përfundimi dera një të dëntimi i qytetarëve që të pafajshmen njeriu që e ka kryer veprën, edhe o maj 2 vjetë në burg, nga 2 vjetë o liru i pafajshëm, prokuroria ka fakte. Mjaft që ai gjithçysh është pajtori, që e ka kryer këtë vepër, edhe qysh erdh puna në marrë vendimi për mu liru ai njeri përse e ka bu këtë vepër. Edhe vajza i në një vajzë e pafajshme të shku në punë, edhe e kom përqjelë shnash, edhe në arë, ku kom. Ashtë drejtësinë e kisha luft, që edhe këtë rastin tjenë. Zëvendës prokuroria e shtetit Sevdije Morina tha se sistemi i drejtësisë në vend ka ende mangësi, por që legjislacioni ofron mbrojtje të mirë të viktimave të dhunës në familje. Jam e vetëdijshme se ka pasur lëshime dhe nga lëshimet e sistemit të drejtësisë flasën total, ka ardhur deri te pasojat e rënda. Edhe ish presidentja Atifete Jahjaga tha se ky fenomen duhet të luftohet pa asnjë kusht. Ndjehem e zhgënjur me institucionet përgjegjëse që nuk po arrin t'i prangosin e t'i dënojnë, t'i sjellin përpara drejtësisë me kohë kryerësit e këtyre veprave. Zyrtar nga zyra e BE-s shtuan se fenomeni i dhunës në familje nuk ndodh vetëm në Kosovë, por edhe në shumë vende të tjera. Prandaj Bashkimi Evropian është i përkushtuar në luftimin e kësaj dukurie. Në bazë të statistikave të Policisë së Kosovës, brenda vitit 2017 janë evidentuar rreth 1196 raste të dhunës në familje, ndërsa në këto raste 5 persona e kanë humbur jetën.
Në një raport I cili flet për perspektivën e burrave për barazinë gjinore në Kosovë, doli se dhuna kundër grave mbetet sfidë, edhe pse kapsuar rënje sa I përket normave. U lansua raporti Perspektiva e burrave për barazinë gjinore në Kosovë, hulumtim ky I përkrahur nga OSBE dhe UNFPA. Në këtë raport të vëret ndryshim si në aspektin pozitiv, por edhe negativ sa I përket barazisë gjinore. Sipas autorës së raportit Donika Limanit, dhuna ndaj grave mbetet një sfidë, por që ka psuar ulje sa I përket normave, ndërkohë që burrat nuk janë treguar të zot në kuzhinë. Kur I shohim rezultatet, Kosova nuk ka qenë edhe aq keq, ku 55% e burrave kanë qenë brenda mesatares së kësaj shkalle. Gjysma e burrave kosovar nuk kanë ide për të përgatitur ushqim në kuzhinë, ndërkohë që vendimet në shtëpi për investimet kapitale në 61% të rasteve vendosin gratë. Ndërkohë që 25% e burrave kanë dëgjuar apo kanë parë duke ushtruar dhunë ndaj grave, ndërkaq 25% e tyre I kanë parë në shtëpi, ndërkohë shuplaka tek fëmijët është cilësuar si pjesë e disiplinimit në shtëpi edhe në të kaluarën, por edhe tani. Zëvendës ambasadori I OSBE-s në Kosovë, Kilian Wall, ka thënë se në këtë raport ka rritje të progresit, por që duhet punuar më shumë pasi barazia gjinore nuk është vetëm çështje grave, por e shoqërisë. Promovimi I barazisë gjinore tashmë nuk është një temë izoluar, por është pjesë integrale e zhvillimeve të përgjithshme të shoqërisë së Kosovës, dhe kjo është diçka që ne e shohim me shumë kënaqësi për arritjet tuaja. Visare Mujkonimani, specialist e programin nga zyra e UNFPA-s në Kosovë, tha se që nga pas lufta në Kosovë ka patur progres në barazi gjinore. Të punojmë së bashku me burrat dhe gratë, që të largojmë qëndrimet, paragjykimet dhe stereotipet mbi barazinë dhe normat gjinore si një çështje gjithëpërfshirëse që prek të dy dinjë dhe jo vetëm atë femrore, siç mendohet në shumicën e rasteve. Ndërkaq drejtoresha ekzekutive e Agjencisë për Barazi Gjinore Edi Gusia tha se nga raporti I publikuar shihet se normat kulturore sfidojnë normat ligjore, që nënkupton se legjislacioni është I qelluar, por që nuk zbatohet në tërësi. Ky proces I ndryshimit të mendësisë kërkon reforma dhe ndryshim qasje në edukim, qasje të re në tekstet shkollore, platforma të reja mësimi dhe frymë të re që duhet ta përçojnë tek gjenerata të reja. Raporti ka rekomanduar institucionet që të bëjnë ndryshimin e normave sociale, në qëndrimeve dinamikave të familjeve dhe vendimarrjes si dhe ndryshimin në praktika dhe sjelljet e përditshme të burrave dhe djemve në lidhje me marrëdhëniet e tyre me gratë dhe vajzat, kërkojnë qasje të integruar. Janë përmendur vite e vite për liberalizim vizash, por ende nuk ka datë se kur Kosova mund të dalë nga izolimi. Lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar mbetet kriteri vetëm I vazhdueshëm që duhet ta plotësojë Kosova. Por sa po bën shteti punë në këtë drejtim? Ndjekim kronikën në vazhdim. Janë 43 raste të korrupsionit të profilit të lartë, të cilat janë shënjestruar si përmbushje për kriterin e liberalizimit të vizave. 38 prej tyre janë në gjykata, nga të cilat 5 janë në procedurë hetimore në prokurorinë e shtetit, ndërsa 33 lëndë janë me akt akuzat të paraqitura në gjykat. Vetëm 7 prej këtyre rasteve janë me akt gjykim të formës së prerë. Koordinatori I këtyre rasteve, gjyqtari Agi Maliqi, thotë se pavarësisht se I kanë përshpejtuar trajtimin e rasteve të korrupsionit, nuk mund të ketë data të caktuara për përfundimin e tyre. Kjo është një proces evolutiv dhe nuk ndolet. Ne hipotetikisht mund ta përfundojmë sot një rast, mirë po të nesër mund vjen një akt akuzë e mekanizmit të shënjestruar dhe s'do të thotë që do të përfundohen gjitha çështjet brenda një periudhe të caktuar. Dhe synimi ynë është që vetëm këto të procedohen brenda fateve optimale dhe të përfundohen sa më shpejt që është e mundur. Një ndër rastet e korrupsionit të profilit të lartë është ai I ish kryetarit të gjykatës së apelit, Salim Mekaj, të cilit gjykata themelore e ka liruar nga të gjitha akuzat. Mekaj është përmendur edhe në rastin e njohur si Pronto. Rasti tjetër lirues është ai I ish kryetarit të gjykatës kushtetuese Enver Hasani, I cili po ashtu është liruar nga të gjitha akuzat. Pjesë e këtyre lëndëve të shënjestruara është edhe rasti I kardiologëve I njohur si Stenta, rasti Hip Petrollit, I Kecit, Feronikelit e të tjerë, por nuk do të trajtohet me prioritet rasti I njohur si afera Pronto. Betim Usliu nga Instituti I Kosovës për drejtësi thotë se përshpejtimi I këtyre rasteve nuk ka të bëjë me luftën e vërtetë ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit.
Ka raste të cilat realisht nuk kanë përmbajtje, të cilat do duhet ishin të praste, dhe kemi avokat të komunave publik të cilët thjesht në përmbajtje janë lënë të nivelit të ulët dhe nuk janë lënë të cilat do duhet ishin të shënjestruara, sepse nuk bëhet fjalë për raste të mëdha. Madje Musliu thot se për shpejtimi i këtyre rasteve, vetëm sa e ka dëmtuar sistemin e drejtësisë. Duke nisur nga kryeprokurori i shtetit, që është një superman i cili në kundërshtim me ligjin për konfliktin e interesit i mban 3 pozita drejtuese, kemi pra shkeljet e ligjit nga kreu, atëherë edhe trajtimi i rasteve me shpejtësi të dritës mund të ndodhë dhe mund të kemi edhe disa gjykime të cilat mund të shpallën shkeleshko, por kjo është në kundërshtim me të gjitha parimet e së drejtës, sepse në dëm të drejtësisë nuk mund të vendosen rastet. Një ndër kushtet që është dhënë Kosovës nga BE-ja për liberalizim të vizave është lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, e cila në raportet e mëparshme të BE-s nuk është vlerësuar të jetë e mirë. Ka filluar të vihet në jetë projekti për vaksinimin nga ajri i kafshëve të egra kundër sëmundjes së tërbimit në gjithë territorin e Kosovës. Ky projekt është financuar dhe menaxhuar nga Bashkimi Evropian. Ka filluar sot të jetësohet projekti për vaksinimin nga ajri i kafshëve të egra kundër sëmundjes së tërbimit në gjithë territorin e Kosovës, projekti financuar dhe menaxhuar nga Bashkimi Evropian. Kryeshefi i Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinës, Valdet Gjinovci, tha se ky vaksinim është me rëndësi për shkak se sëmundja rrezikon edhe shëndetin e njeriut. Dhe mbi të gjitha ajo që është e rëndësishme, ndikon pozitivitet në eradikimin apo zhdukjen e sëmundjes së tërbimit te kafshët e egra, të cilat në të njëjtën kohë janë edhe barës apo transmetuese smundjeve edhe te kafshët tjera shoqëruese, por mund të jenë të rrezikshme edhe për shëndetin e njeriu. Dhe në këtë drejtim, Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë gjithmonë ka bërë kërkesë në drejtim të Komisionit Evropian. Vaksinat u shpërndan mbi territorin e Kosovës me fluturake që nisin nga aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës. AUV do të shpërndajë mbi 1 milion vaksina. Kryeshefi i AUV-it tha se janë 2 faza vjetore ku realizohet vaksinimi apo shpërndarja e tyre në periudhën e pranverës dhe e vjeshtës. Brenda vitit do të shpërndahen 500.000 vaksina. Shpërndarja e vaksinave për herë të parë në Kosovë pati filluar që prej vitit 2010. Belgjika u trondet sërish nga një sulm që cilësohet si terrorist, kur një person ka vrarë 2 policë dhe një civil në qytetin Liezhë në lindje të vendit. Sulmuesi është vrarë në vendngjarje. Prokurorët kanë thënë se sulmuesi ndoqi dhe sulmoi policinë me thik përpara se të merrte një armë prej tyre dhe të hapte zjarr. Në qytetin belg Liezhë, një burr i armatosur ka vrarë 2 policë dhe një civil, ndërsa ka marrë peng një grua para se të vritej nga policia. 2 policë të tjerë gjithashtu janë plagosur gjatë incidentit. Ngjarja është duke u trajtuar si terrorizëm, ndërsa burime brenda policisë kanë deklaruar për mediat lokale se sulmuesi ishte dëgjuar duke bërtitur Allahu Ekber. Transmetuesi belg RTBF ka thënë se i armatosuri ishte liruar nga burgu me kusht të hënën, ku ai kishte qenë duke vuajtur dënimin për vepra penale që lidhen me drogë, ndërsa dyshohet se mund të jetë radikalizuar gjatë kohës së burgimit. Prokurorët kanë thënë se sulmuesi ndoqi dhe sulmoi policinë me thik përpara se të merrte një armë prej tyre dhe të hapte zjarr. Ai gjithashtu vrau një civil që gjendej në ulsën e pasagjerit të një makine që po kalonte andej. Sulmuesi pastaj iku në një shkollë aty pranë dhe shkurtimisht mori peng një pastruese. Kryeministri i Belgjikës Charles Michel ka thënë se po ndjek situatën nga afër dhe ka shprehur mbështetjen e tij për ata që janë prekur nga sulmi. Belgjika mbetet e alarmuar që nga sulmet e pretenduara të shtetit islamik në vitin 2016 që la 32 të vdekur, militantët me seli në Bruksel u përfshin gjithashtu edhe në sulmet e Parisit të vitit 2015. Këtu e përmbyllim këtë edicion informativ duke ju falendëruar për vëmendjen. Natën e mirë.